Qendra Kombëtare e Librit ka përkujtuar 113 vjetorin e lindjes së Mitru Shkutelit në një mbrëmje që bashkoi studiues të veprës së tij. Për një letërsi të vogël dhe të madhe njëkohësisht si e jona, ditëlindja e një personazhi si e Mitru Shkutelit është një ngjarje e rëndësishme për të kujtuar pasurinë që ai ka bërë gjuhës sonë. Shtëpia botuese që drejtohet nga të bijat ka sjell vullnetin e tij të fundëm dhe vargjet e ndaluara. Libri ka vargje të botuara dhe të pabotuara. Që ai i kishte shënuar në cepa gazetash, titulli Vargjet përzjera është i zgjedhur nga vetë Kuteli për atë përmbledhje që kishte bërë gati. Nuk u botua, sepse ndërhyrjet që i kërkonin redaktorët ishin të tilla që shkonin deri në bashkëpunim. Një nga bashkëthemeluesit e prozës moderne shqipe, ai veçohet për një nga sprovat e ralla të letërsisë sonë, që është shkrimi metafizik. Që nga zbulimet e forta të penës Kutelit tek kulumtimet e holla psikologjike të Xheladim Beut, mistereve dashurore tek e madhe zgjema mëkatit, përballje që shkon deri në nivelet e mistikes. Nëse sipas Flasarit Kuteli krijonte një kohë për të gjithë kohrave, për Moza Ahmetin, emra si Kuteli, Lazgushi, Akonica ishin të marginalizuar në komunizëm. Veprat kryesore, siç e dimë të gjithë, ishin veprat e dilemave që kishte njeriu i ri. Unë u rrita për shembull me një baba ateist. Natyrisht ishte edhe marksist, qyshe nga mamaja e kisha mikroborgjeze, siç e quante babai, dhe mund të them që të vetmet receptor që mund të më afronin me këtë lloj shkrimtari vinin kryesisht nga gjyshja ime. Dimitru Pasko, i njohur si Mitru Shkuteli, është autori i disa veprave, i arrestuar më 1947 për agitacion e propagandë. Ai vuajti 2 vite nga dënimi në kampin e Vlorçishtit. Kjo ngjarje do të shënjonte pjesën e mbetur të jetës.